Qytetarë të ardhur nga Kosova, Tirana, por edhe nga rrethet të tjera të Shqipërisë, të cilët frekuentojnë Bregdetin e Durrësit, ngrenë si shqetësim tregtimin e produkteve të konsumit që tregtohen nga shitësit ambulan në kushte të papërshtatshme higjienosanitare. Temperaturat e larta në vendin tonë kanë bërë që pushuesit të jenë të rezervuar në konsumimin e disa prej produkteve që tregtohen shumë pranvijës bregdetare. Pushuesit shprehen se kanë konstatuar edhe raste kur pas konsumit të këtyre produkteve kanë pasur shqetësime shëndetësore. Për mendimin tim, jo. Sidomos akulloria njëherë është një produkt që jep probleme në organizmin e njeriu të edhe kemi provuar, se nga vapa e madhe besoj se kemi nevoj që ta konsumojmë, por nuk është në cilësin e dur. Po, duhet këtë kontrol më shumë dhe nga në bashkisë. Rallë e kondolojmë, po dhe cilësia e ambulantëve nuk është e sakt, po spatën ujë të lajnë duar të shërbimi është. I pakëndshëm. Edhe akulloret, edhe byrekët nuk janë. Në këtë nxehtësi janë shumë të dëmshëm. Po duhet marrin masa kryesisht ndaj higjienës, sepse edhe pronari ku godet ushqim duhet të ketë cilësi të larta, sepse është temperatura shumë e larta dhe rrezikon kalamaj që të lëmohet atë natë. Jemi frikës, ka ndodhur raste që jemi lëmuar për ushqimet. Gjë normale. Kurse në qendra restorantet pak më ndryshe, ka një higjienë më të pastër, më mirë. Përse përsa e përket të tyme, dhe është më mija më së të fare këni, dhe ta që akullohë, ku ka besim që unë shetit. Për gjatë vijës bregdetare, ushtrojnë aktivitetin e tyre me dhjetra tregtar ambulant, të cilët jo gjithmonë kontrolohen nga ana e autoritetit kombëtar të ushqimit.